إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمين انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه القلوب والابصار يريدون ان يطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون صدق الله العظيم فلنرد بالتعليم تقول من زود جل شانه كريوس تفونيسوس تجسيس اتافل اندوان بريتيزا بريتين دين لفعل الاقوان Ndërsa salavatet dhe selamat ja dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe mëshira Allahu xhaleshanu që mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij siç janë pasnik, edhe mbi gjithë ata që pasojnë derën e gjykimit. Pas falënderimeve të shumta që ja bëjmë Allahu xhaleshanu krijuar si punë dhe të gjithësisë, të cilën vetëm ata e dëmojmë, edhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Allahu i madhuar të dëruar që kanë na ka lejuar në dy ajete kuranore, në librin e tij famullar të fesnik, se këtë fe që e ka mshpallur, këtë islam, këtë ligj hyjnor që po e zbres, tek Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam, do të ketë njerëz dhe krijesa që do të mundohen të shohin atë, dhe të largojnë nga sytë e njerëzve dhe mendjet e njerëzve. Pavarësisht, ky largim ndoshta bëhet me dhunë, ose me fjalë, ose edhe sot në mes medjave. Shumë mirë dini, edhe po e shohim edhe ne se muslimanët anë nga botës ku janë, si të mos në vendet e sheta, në Shamë Sherif, janë duke u përsekutuar dhe dhunuar vetëm për një gjithë të dëruar që marë, e ajo është vetëm se thonjë la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Ata po masakruar, po bombarduar dhe asë kush nuk më fletë, dhe sa vdes një legar, çdo ndeshje futbolle kërkohet të bëhet heshtje. Ata çoj mbytet një pilot i cili ka mbytur dhe masakruar me mijë musliman dhe për ata do të bëhet llogari e gjithë bota. Më po kur vjen fjala, më mbyt muslimanë, më mbyt me mijë të pafajshëm, gratë të pafajshme, vlezë të pafajshëm, nuk flet askush nga se po thua se kjo është demokraci dhe vepër e tij. Ku është momenti sot? Ku janë njerëzit sot? Ku janë ata që po pretendojnë se e bajnë drejtësi edhe janë realist? Allah i ka dhuar të dëruar që po. U ka thënë këtyre njerëzve në dy ajete kuranore, ju ridhune e ju të fimu nërë Allah, ata të shërojnë të shuojnë dritën e Allah, Islamin, Kur'anin, Sunetin, o erë për Allahu, mirë për Allahu nuk me rëmë, illa e ju tim me nure mu, o le u kërja i kafiru. Allahu ka analizu këtë projekt, këtë thirje kuranore, këtë islam, edhe nëse krejt pa besimtarët, e krejt rruzën të kësorë, nuk e do një që të tiri. A jeti tjetër, fele të se vend në Allah e kafile në më jam e në valimu, in në me një atë thyruhum, li jom në të shkasu firin, kullu mu ole pësfarë. Mos me ndoni o një njerëz, se Allahu nuk po i shërë, edhe nuk po i shërë se qka po bojnë, zullëm qarë, po i bysin fëmija, muslimanë, po i masakrojnë, so është Allahu, Allah i nga unë të embetë për tacë, po i shërë Allahu qka po bojnë, po pëse po i ne, in në me ju akhiru hum, në jam më në të shka sufi, në kulubu e në mësarë, këta zullëm qarë, këta njerëz dhe padrejnë, dhe që po i mbysin të dhija, në emër që me një shdukë musliman, me një shdukë dritën Allah, Allah po thotë, më të vërtet të këmë e zullon qarëve, po e apanojnë të njimin, dhe në dikë ku dhe të trishtohen zemra e dhe sytë njështë. Qa shdo që shmoj të trishtohen, zemra të muslimanëve ku dhe qofshin në botë, qa shdo që shmoj të trishtohen, sytë e muslimanëve ku dhe qofshin e botë, me vepra të tyre të shënduara, që ashtu Allah u ka me i trishtu të të në gjykimit. Këta nuk shkojnë poshtë. Muslimat që po mbytën, shkojnë shëhetin i Zotit,
نجلتك الله جل شانه مير بو كوبويات كردية أشو ميات بسور كوبويات كرالي اليوم سي مسلمان سور تكي بوا كشفار بو بوا بفرز دون بو تشوفش نتا اسنا موس نمبين نشيطا سيجا شانو شريفي فاسايا الله جل شانه جدار دون نبيبن نتيفا ملا نشوما يدي كرانورة نبسوما كاف نفر وغضي عن كتاب dhe qitën libri për parë, fëtërën më gjërimin e më shpëtin e një me vijë, thëtë zullumqarët, të patëreti, thëtë janë kërë është të të shkojnë, se qëka këtë libër, pëse u qitë për para këtë libër për atyme, o jam ullu në nja, o i në të në, më zvetë, më zvetë. Kërë shkojnë se qëka këtë libër, thëtë, vaj halë i për neve, mani hadhe në kitab, Ka puna të këtë libër që ka qizu një për para. La yughadiru saghiratan wa la kabiratan illa ahsaha. Nuk paskalon asë një punë të vogël pa e shkru. Illa ahsaha wa wajadu me aminu më hadhira. Krejt njerëzit kanë me gjithë për para se që ka më këtë një. Wa la yadhlimu rabbu ke ahada. Allahu nuk i banë pa drejtësia shkru. Ai që ka tërë qakë, pa drejtë, ai që ka bëjt njësë, ai ka me dhonë para lëgëri, para lëgë, edhe ka më dhënu për tërë. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyama, aw as-salat, awwalu ma yuqda bayna an-nasi, ad-dima, gjëja parë, që ka më dhënë pyetje robi Allahut, para Allahut është namazi, a ka falë namazi, kurse, Gjëja parë që do të ndërshkuhen njerëzit, do të mbetet në llogari për një gjetje njerëz, shoku i dhëllë në patrejë. Do të vinë njerëz, do të vinë fëmijë, do të ndërshkuhen para Allahut që lëshon se filani, me lejen e filanit, na jemi korbandu, na jemi masakru, na jemi shkatru. Edhe ajo ka qenë llogari për Allahut që lëshon. Kjo bota është pas kujt i kanë bërë. Ne nuk kemi mundësi, ndoshta ti ndihmojmë vëllezërit tonë, ku me ti se qka mirë po e kemi ato që e kemi me të forë. Ajo është doja të nërgore për sëndonë musliman. Doja është arma me forë me për sëndonë musliman. Se si një prejnime që kemë rati, kemë rati nërë, le të apjus vetën e di, a thua po më ka shku me një të një herë dhe po doa për ata musliman atjetë. A thua me një, a më ka një rrit zemra, a më ka rrit zemra, a më ka qajtë syrin, se qka po po të më ata nuk kanë shka në hongër. Ata duke në shdo sekund se për ju brenë diçka për i lartë apo për përbandohë në mojnë e rrugë. A thua, o, a kemi pytë vetë të tonë se qka ato si me ndihë mësë primarë dhe këtë qofshë në ta. Sotë që rëshënë i forcovë dhe i ndihëmohë dhe se tonë që përbandohë këtë qofshë në ta. I ruaj ka tanë me shdo shërë dhe me shdo keqe. Me shdo të frarë të tyre, sotë që rëshënë më në si shirë, kërës ata të që në gjohë, o, u i ruaj dhe i ngrofë, edhe i njësën e kele, o, bërë më një dhohë, kele më ruaj në një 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 një